Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, rikthehet emisioni 45 minuta për këtë vit 2018 dhe padyshim zhvillimet politike janë të vrullshme. Sot opozita ka institucionalizuar pikërisht datën e protestave, edhe pse ishte bërë e ditur se që nga ditë e dieshme se ajo do të ishte 27 janari, megjithatë sot me një vendim zyrtar kryetari i opozitës Lulzim Basha ka vendosur që protesta e opozitës të jetë në 27 janar. Por pikpyetjet janë të shumta, si do të jetë opozita e bashkuar, cilat janë kauzat edhe tjera si këto. Të gjitha do t'i diskutojmë me sekretarin për aksionin qytetar në Partinë Demokratike, njëkohësisht dhe deputetin e kësaj partie, zotin Ervin Sanjani. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Besoj sot ka qenë një mbledhje ku dieshin pak a shumë, le të themi, data më tepër, por pse u las sot dhe më tepër për çështje kureshti, pse nuk u vendos që dje data, apo u las sot? Dje ka pasur takime konsultative me kryetarët e partive aleate, por organet vendimmarrëse në Partinë Demokratike janë pararoja politike e partisë është grupi parlamentar dhe po ashtu kolegjiumi dhe grupi i kryetarëve të delëve, të cilët janë vendimmarrësit apo certifikuesit e vendimit. Kështu që pas diskutimeve të djeshme dhe konsultave të kryetarit të partisë me aleatët, sot është diskutuar dhe me këto dy organet të Partisë Demokratike për të marrë vendim nëse është data e përshtatshme apo jo, data 27 apo nëse ka pas diskutime të tjera për datën. Data është gjetë një datë e janarit që është shtunë për të pasur më shumë mundësi për pjesëmarrje dhe më shumë masivitet. Kjo ka qenë pak a shumë data, se nuk është thjesht histori. Okej, po sigurisht, po më tepër ka patur në një datë tjetër se u fol edhe 15 janarit. Cila është historia? Jo, nuk ka pas, kanë qenë data të hedhura nga mediat, duke më pasur parasysh që data 15 është data e seancës parë parlamentare për sesionin e ri parlamentar, por ne kemi menduar që të jetë në datë 27 për të qenë më masive, më e madhe dhe më e mirë organizuar. Një datë kjo e rakorduar me të gjithë aleatët pas pa diskutim. Problemi? Nuk ka pas asnjë aleatët e Partisë Demokratike janë edhe antarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ose janë pjesëmarrës edhe Partia Republikane që ka grup parlamentar më veta, është pjesëmarrës në grupin parlamentar në mbledhjet periodike që bëhen çdo javë në Selik, kështu që ka pas dakordsi të plot nga të gjitha aleatët. 27 janari është një datë, një proteste vetme, apo është fillimi i një vale protestash? Çfarë mund të themi? Është fillimi i një vale protestash, nëse më lejon të them diçka për aleatët, peshën kryesore të jemi të qartë dhe të kuptojnë edhe qytetarët, por edhe dihet, se nuk është se ka një sekret të madh që peshën e protestës, organizimin, leadershipin, drejtimin e protestës e ka Partia Demokratike, që është partia më e madhe e opozitës, që është partia që ka më shumë kapacitet dhe më shumë burime humane, por ka dhe kartë morale më të fortë për të thërritur njerëzit. Pa diskutim që gjithë pjesa tjetër prodhon një sinergji të plot për protestë dhe fronti bashkuar opozitar tregon që në këtë front opozitar bashkohen edhe parti, edhe njerëz, edhe çdo lloj entiteti tjetër i cili nuk bie dakord me qeverinë. Çka tregon që situata e keqeverisjes është më e madhe, është më të tmerrshme se asnjëherë tjetër. Kështu që kjo është situata me aleatët, çdo gjë tjetër për prodhim lajmi është e kotë. Jo, fakti që ju e përmendni se Partia Demokratike është leadershipi, kjo sigurisht që dihet, po ka patur ndonjë parti që synon ta marrë këtë leadership, është folur për një lloj rivaliteti me LSI-n për shembull? Jo, fare. Këto janë gjatë betejës fundit në parlament? Jo, këto janë spekulime mediatike, por në dihet është e qartë që grupi parlamentar që udhëheq, partia që udhëheq, partia më e madhe etj, partia e cila e kërkon këtë është Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim është një prej partive aleate e rëndësishme për shkak të numrit, bashkëpunimet politik nuk është se i zgjedh vetëm me dëshirë, por edhe me një lloj imponimi. Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti e cila ka një numër të madh përfaqësuessh në parlament, që janë vota, që janë njerëz që mbështesin etj. Dhe për këtë kauzë kam thënë dhe ritheksoj që për kauzën e krimit dhe të kanabizimit, LSI-ja dhe kur ka qenë qeverisje, ka qenë aktive kundër, duke larguar ish ministrin e drejtësisë për këtë arsye, duke dalë disa deputetë të saj për të shprehur kundër kanabizimit etj. Kështu që ky front për të mbrojtur të themi themelet e shtetit, për të mos lejuar kanabizimin, kriminalizimin, por edhe shkeljen e kushtetutës, që është pika e kryesore për cilën dalim në këtë kohë në protesta, që është shkelja e kushtetutës dhe tentativa për të shkatruar dhe shkallmuar bashkëjetesën demokratike nga ana e kryeministrit dhe majorancës, janë arsyet pse dilet në këtë periudhë dhe në këto data në protestë. Do të pyes dhe për kauzën, se ka edhe këtu mjaft pikpyetje.
Po, gjithsesi, raporti me LSI-n është thjesht për këtë protestë apo ju shikoni edhe një bashkëpunim në të ardhmen me këtë forcë politike të majtë? Po, këto janë diskutimet që do të vinë edhe pas vendimarrjes në organet e partisë, në strukturat e partisë, pas gjesës me andarësinë. Në mendimin tim personal, një opozitë me 63 mandate, 64 mandate, siç është opozita sot, është një opozitë e madhe. Dhe përderisa është një opozitë e cila është edhe për shkak të arsyeve të veta në opozitë me qeveri, dhe jo për shkak të themi të mos dëshirës. Ata edhe nuk kanë pas dëshirë, por edhe kanë pas qëllim që dorëzojnë që gjatë fushatës e keni parë verbin kundër Edi Ramës të LSI-s. Kështu që sot është një opozitë që rrallë ka qenë me këto numra dhe ka që madhe në opozitë parlamentare ka që madhe dhe në njerës. Nëse i mbledhim numrin e votave të dyja mekanikisht të gjithë partive, po të siglës PD-LSI, me qenë se kemi partitë e tjera kanë kandiduar në siglën tonë, është një numerikisht jemi thuajse të barabartë. Kështu që në këtë pikpamje, kjo është jo vetëm për pragmatizëm elektoral, por edhe për shkak se në qeverisje është një kryeministër i cili nuk ka asnjë fre, po bën koalicion me krimin. Ju e keni parë që edhe përfaqësues të Partisë Demokratike, të cilët janë atakuar edhe nga vetë PS-ja për lidhje me krimin, për probleme me krimin etj, sot merren pa asnjë, nuk pyesin nëse janë të djathtë apo të majt, por nëse je kriminal, nëse je person me precedent kriminal, nëse je i fortë lagje dhe lum nëpër qytete, të merret dhe të vendos drejtor apo përfaqësues Partisë Socialiste. Kështu që te kjo është kot që të themi që duhet ruajtur kjo ndarja e majtë të djathtë etj. Sot ka një të keqe vendi, e keqe e madhe vendit është Edi Rama, është kjo mënyrë qeverisë qeverisë, sa do e keqe qoftë ajo, zoti Saljani, rrezohet vetëm me votë apo jo? Besoj ju jeni koshient për këtë. Po diskutim, ne po flasim. Keni filluar të kuptoni që vetëm duke bashkuar votat me LSI-n mund të rrezohet me votë kjo qeveri? Ne po flasim sot për një bashkëpunim në të ardhmen dhe për bashkëpunimin e sotëm. Bashkëpunimi i sotëm në opozita është frymë më shumë se sa numra, sepse numrat ndërtojnë në qeverisjen. Ndërkohë që fryma ndërton opozicionin, ndërton argumentin, alternativën etj për të ardhur pushtet. Unë po flas për situatën që jemi sot. Nuk po pyet më djathtë kur vjen puna e Edi Rama apo jo. Po pyet nëse janë të lidhur me krimin, si janë të lidhur me krimin. Nëse janë pjesë e tarafit vetë ngushtë apo nuk janë pjesë e tarafit vetë ngushtë. Socialist ka pafund që nuk janë sot pjesë e përfaqësimit të Partisë Socialiste, janë ose të zhgënjur ose të larguar nga Shqipëria të papunë si qindra e mira demokratë dhe qytetarë tjerë, apo nuk ndihen fare të përfaqësuar. Ne nuk mund të bëjmë këtë diferencë vetëm kur vjen puna dhe të rrim si strik dhe rojtarët e imoralitetit të madh që po këtu e majt dhe këtu e djatha. Të jemi të sinqertë që ky nuk po qeveris as si majt as si djathtë. Ky po qeveris si ai duhet me një grup kriminalash për të shërbyer dhe për ta kthyer Shqipërinë si prontë vetën. Kjo është situata sot, gjithë pjesa tjetër është tjerë e kot. Të bëjmë tani që LSI-ja ka gabuar deri dje dhe duhet lajë një pjesë të mëkateve të veta gjatë qeverisjes me Edi Ramën. Ka kërkuar ndjes kryetarja e LSI-s, vazhdojnë edhe kanë dalë në protestë dhe madje nëse ndoni dhe është edhe publik janë edhe më agresiv në disa reagime se sa Partia Demokratike. Tani kur kemi këtë situatë, atë pa diskutim që do ketë bashkëpunim. Sepse po kërkohet rrëzimi i një kryeministri. Nëse do të vi nesër situata ku një parti e majt do të çdoj, si çështë LSI-ja, do të çdojnë në program për të hyrë bashkërisht në zgjedhje me një program përbashkët etj, këto janë situata që i besoj që me kohën do të zgjidhen. Megjithatë, të flasim pak për natyrën e këtyre protestave. Ju tha do të jenë protesta në vazhdimsi. Ka një plan konkret apo keni lënë dhe një plan B në raport me atë që mund të jetë surprizë nesër, vendosni një çadre sërish apo instalimi i njerëzve në shesh për disa net apo disa ditë me radhë? Shiko, opozita, të themi, protesta është një nga mjetet një nga mjetet që ka opozita për të bërë punën e vet, për të bërë opozicionin ndaj qeverisë. Protesta e datës 27 është nisja e një stinë, të themi, protestash reagimesh ndaj qeverisë, e cila do të nisë në Tiranë dhe do të jetë protestë masive dhe paqësore, një protestë e madhe paqësore, për të ftuar gjithë qytetarët, themeli e shkelja e kushtetutës dhe momenti e shkelja e kushtetutës për të emëruar një prokuror i cili është Edi Rama dhe i cili sot po duket që e ka vendosur për të shkatruar institucionin dhe për të vendosur njerëzit e vet. Tani, ne jemi në këtë situatë, por qytetarët kanë pafundësisht arsye për dalë. Duke qenë se kemi një qeveri që shkel kushtetutën, që nuk pyet për ligjin, që nuk pyet për zgjedhjet dhe del me parlament ilegjitim, atëherë çfarë ndodh? Qytetarët janë më të varfër, i rritet fatura e energjisë, i rritet fatura ujit dhe nuk do t'ja di njeri, i rritet fatura e mbetjeve, i rritet fatura për të çuar fëmijët në shkollë.
varfërohen, kanë më pak punësim, sepse qeveria nuk kujdeset për interesat e qytetarëve, por për interesat e veta. Këto janë arsye jo të mjaftueshme, por janë të themi e tejkalojnë arsyet për të protestuar. Zoti Saliani, ju thatë që protesta do të jetë paqësore, megjithatë se kemi dëgjuar dhe zonjën Monika Kryemadhe e cila thotë dhunës nëse do të na përgjigjen me dhunë, do të përgjigjen me dhunë. Pra duket se nuk do të jetë kaq e thjeshtë. Arrin opozita ta menaxhojë një protestë që ka një pritshmëri kaq të madhe dhe mund të përshkallëzojë në akte dhune? Ne jemi në kushtet e një lufte politike në cilën ne jemi institucion i rëndësishëm. Opozit, deputet, përfaqësues qytetarëve, parti politike të rëndësishme. Ne jemi në një situatë ku ne si opozit po bëjmë thirrje për protestë masive për gjithë qytetarët që mos largohen nga ky vend, që të ngjallim shpresën në këtë vend, që të reagohet dhe të përmirësohet qeverisja në këtë vend, jo me Edi Ramën. Dhe në këtë situatë ne bëjmë menaxhimin ton, siç kemi bërë gjatë çdo protestë e opozitës, e organizuar nga Partia Demokratike, ka qenë paqësore dhe pas një incident. Kemi qenë në sakrificë. Sigurisht, për kjo është nga meritat tuaja, zoti Saliani, por megjithatë rasti i protestës së fundit në parlament dëshmoi që mjafton një shkëndije vogël dhe menjëherë përplasjet me policinë apo me deri tek plagosjet qoftë në mënyrë të lehtë të njerëzve janë të mundshme shumë kollaj. Ne dimë se si janë protestat në Shqipëri dhe shumë vështirë të menaxhohen. A garanton Partia Demokratike 100% mënyrën paqësore të kësaj proteste, sepse ka dhe një vëzhgim që është shumë i rreptë nga Bashkimi Evropian në prag të asaj që mund të jenë hapje negociatave. Ne jemi parti që kemi përgjegjësi për shkak të votave që kemi marrë nga qytetarët dhe për shkak të asaj që paraqitemi përpall qytetarëve. Data 18 dhjetor në mos gaboj, që ka qenë data e zgjedhjes prokurorit Edi Rama në krye të prokurorisë së përgjithshme, ka qenë një shkelje e kushtetutës në cilën po njësoj ne e kemi menaxhuar në një formë, po tensioni ka qenë i madh, pa diskutim, sepse shkelje e kushtetuta dhe qytetarët kanë qenë në reagim. Prapë kemi menaxhuar dhe nuk ka pas asnjë incident me këto, siç ka pas për të shqetësuar zgjakosja e deputetëve të opozitës apo të qytetarëve, sesa prekja e dikujt që nuk kanë parë në një përplasje të madhe me policinë përveç deklaratave kot për ta tensionuar situatën. Nëse do të kemi provokime, ne do të dimë t'i menaxhojmë, por po e ritheksoj edhe një herë tjetër që ne kemi eksperiencë të jashtëzakonshme në menaxhimin dhe në thërritjen e qytetarëve për të pasur protestë paqësore masive për të treguar që nuk bien dakord me këtë lloj qeverisje. Nëse do të ishim dhe ne si Edi Rama të papërgjegjshëm dhe nuk do të respektonim kushtetutë dhe ligje, ne i thërrisnim qytetarët dhe i linim të ndodhte çfarë të donte apo ja. Kjo do ishte situata ku nuk do ta donte askush. Edi Rama me veprimet e veta po tenton që ta çojë situatën aty, duke mos respektuar institucionet dhe duke përballur drejt për drejt me qytetarët, unë nuk besoj se ja del dot as në qeveri. Edi Rama ju bëri një thirrje në fakt nga Asamblea e Partisë Socialiste që për hir të integrimit duhet të tregoni sa më të matur. Si e keni parë këtë thirrje ju? Se çdo lloj proteste në sytë e Brukselit, pavarësisht kauzës zotit Saliani, tingëllon pak keq. Ju e keni parasysh këtë që çdo lloj proteste mund të shkaktojë probleme për hapjen e negociatave? Fiks 50 vjet Shqipëria, pothuajse për 50 vjet nuk ka pas asnjë protestë, por nuk ka pas asnjë marrëdhënie me asnjë nga vendet e Bashkimit Evropian dhe me asnjë nga vendet perëndimore. Protesta tregon arsyet sepse duhet të shkosh në Evropë. Është një nga arsyet që ti shkon drejt institucioneve neve apo vlerave që përfaqëson Bashkimi Evropian. Të mos protestosh është turp, jo të protestosh. Jo, sigurisht që protesta është drejt kushtetuese. Jo vetëm me drejt kushtetuese, por është një shenjë civilizimi për reagim ndaj atyre që ti i paguan me taksat e tua. Tani, përgjegjësinë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian e ka qeveria. Nëse ti vjedh dhe unë them që ti ajdut, fajn, nuk e kam unë, e ke ti që vjedh, jo unë që tregoj. Nëse ti shkel kushtetutën, shkel ligjin, fajn, nuk e kam unë që të them që ti po shkel ligjin, fajn e ke ti. Nëse ti fut kriminalët në institucione dhe nuk i shërben qytetarëve, varfëron Shqipërinë për interesat e tua, atëherë ky nuk është faji i opozitës, nuk e qeverisë, se ka një problem të madh këtu. Përgjegjësinë këtu nuk ka si e mban opozita, se nuk qeveris opozita, këtu qeveris qeveria. Opozita përpiqet dhe është gjatë gjithë kohës besoj duke bërë punën e vet për të marrë gjithë shqetësimet e opinionit publik dhe të qytetarëve dhe për t'i ngritur në nivelet që i takojnë në parlament, në rrugë, në sheshe, në protesta, duke dhënë alternativë për zgjidhje për të përmirësuar jetesën e qytetarëve, se prandaj jemi si parti politike, ndryshe për çfarë ekzistojmë, për çfarë jemi? Që ky baba i kombit, se të njëjtën gjë bëjnë edhe
Të njëjtën thirrje i bën dhe Bashar al-Assadi, opozitës, që shiko duhet të ulemi të gjejmë një zgjidhje, por nuk ulet asnjëherë dhe nuk jep asgjë. Çfarë kuptimi ka kjo? Duhet të iki, duhet largohet ai që të vi. Jemi në kushtet e Sirisë, Po mund të jemi në të njëjtën çmenduri mund të jemi, se ne nuk e kemi provuar akoma, se deri ku një njeri që shkel ligjin dhe kushtetutën kush e kufizon. Ti kthehemi pak kësaj çështjes së kushtetuesë, zoti Saliani, se e para punës ju ka kaluar gati një muaj nuk jeni drejtuar gjykatës kushtetuese dhe sinqerisht ne pavarësisht nga opinionet që ka gjithë secili askush nuk mund ta thotë qartë nëse ishte apo jo shkelje kushtetuese ajo që ndodhi me prokurorin e përgjithshme të përkohshme. Pse nuk jeni drejtuar gjykatës kushtetuese? Shiko, gjykatës kushtetuese në këto rrethana në të cilat ndodhet, që gjykata kushtetuese për shkak të reformës në drejtësi është thuajse e bllokuar, për shkak të faktit që meqense është prokurori i përkohshëm, po ka kompetenca më shumë se prokurori i normalshëm që do të zgjidhet i përgjithshëm, atëherë koha që do duhet për të shkuar në gjykatë kushtetuese e tej kalon periudhën e faktit që ka ndodhur. Ne nuk mund të drejtohemi formalisht. Ne kemi bërë në sytë e qytetarëve thjesht ishte justifikuar. Po ja u them, që ne kemi bërë kërkesë në parlament. 2 kërkesa me shkrim nga grupet parlamentare, por edhe nga deputetët, kërkesa për t'i thënë dhe për të ndaluar në mënyrë procedurale, në mënyrë ligjore, zgjedhjen apo shkeljen e ligjit. Tani, për një shkelje që është plotësisht e ligjit nuk ke çfarë të drejtohesh, sepse kjo e kalon momentin. Ky është i gjithë themeli, por juristët në Partinë Demokratike e kanë parë dhe po e shohin mundësinë, por s'ke si ndalon për një gjë që është kuç kushtetues. Ju mendoni që realisht njerëzit do vinë në protestë sepse parlamenti ose shumica hoqi Adriatik Llallën dhe vuri Arta Markun, se po ta marrim thjesht, Fiks. Është kjo një kaos që mund të çojë njerëz në shesh? Fiks, kjo është një pyetje që mund të bëj cili do qytetar, që a bëhet fjalë këtu për 2 njerëz cilët ikën dikush dhe vjen dikush tjetër, apo bëhet fjalë për parime? A bëhet dikush për të mbrojtur dikush apo për të lëshuar dikush tjetër? 2 gjëra ka. S'pari ne jemi opozit. Dhe opozita nuk ka me çfarë abuzon, nuk kemi mundësi abuzimi. Unë nuk marr në një vendimarrje sot si deputet, përveç vendimarrjes në parlament, nuk ka mundësi të abuzoj, nuk administroj paratë shqiptarëve. Qeveria po. Qeveria që ka frikë dhe që duhet kontrolluar ka vendosur dhe ka zgjedhur njeriu e saj. Si zgjidhej prokurori deri dje? Prokurori deri dje kishte filtra nga presidenti i Republikës, kishte filtr në parlament me mazhorancë cilësuar, jo me 36 vota siç mund zgjidhej ky sot etj etj. Çfarë ndodhi? Edhe kështu si zgjidhej, qytetarët, se ne flasim vetëm për ndëshkueshmërinë politike, po qytetarët e dinë që të shkosh në dyert e drejtësisë sot dhe në dyert e spitaleve, është mos të shpën Zoti thon. Tani, kur jemi në këtë situatë, çfarë ndodhi? Klasa politike, bashkë me mbështetjen e madhe ndërkombëtare, vendosi, edhe me presion nëse doni ju, që politika mos ketë më punë me zgjedhjen e këtyre institucioneve, të zgjidhen vetë. Domethënë larg duart e politikës nga gjyqësori. Dhe së dyti, që të bëhet një vetting dhe kontroll i plot i të gjithë pasurisë, integritetit profesional i atyre me karrinë gjyqtarë dhe prokurorët etj etj. Çfarë ndodhi realisht? Ndodhi që këto që ishin të shkruara u kthyen përmbys dhe u bëjnë puç. U zgjodh Edi Rama kryeprokuror, duke zgjedhur në mënyrë politike. U zgjedh Arta Marku. Edi Rama, nuk ka rëndësi emri, mund të ishte Edi Rama, Ulsiu, kushdo që mund të ishte. Ka filluar të bëjë disa lëvizje për cilat ju nuk jeni shprehur qartë. Çfarë lëvizje janë këto? Jo, duhet ta mbaroj pak këtë, dhe u them. Tani, ka zgjedhur veten, sepse është vetë personi që bën procedurën, pse zgjedh Artën edhe nuk zgjedh, ku diun, Mirën apo një emër tjetër. Pse zgjedh këtë dhe nuk zgjedh prokurorin tjetër, cili është kriteri? Nuk ka kriter, është kriter politik, dua unë dhe do jetë ky. Pa hyrë emrit dhe aftësive profesionale etj etj. Kjo është situata që ndodhi. Çfarë ka ndodhur tjetër? Rregullat që e mbajnë një shoqëri që të funksionojë, cilat janë parimet që ka kushtetuta. Nëse shkelet kushtetuta, kush siguron nesër që nuk do ketë shkelje të tjera? Tani po ja u them unë për ta kthyer dhe për ta kuptuar qytetarët. Është njësoj sikur nesër ne, si deputet të opozitës, 64 deputet, sa jemi, të mblidhemi, të zgjedhim njeriu të më falë dikush nëse është kështu, po e marr vetëm simbolike, dikush që mund të jetë me kardinalin që më papën e Romës, kardinalin më të nderuar në botë. Dhe të themi ky do jetë kryeministri i Shqipërisë sipas nesh, e firmosim, e vulosim ne dhe themi që do ta drejtojë ky Shqipërinë, s'ke çaj godetat, as nga ana profesionale, as nga cilësitë që ka, as nga gjë tjetër, apo cilin do klerik tjetër apo njeriu më të respektuar. Çfarë do bëjë? Do i drejtohet gjykatës kushtetuese apo do thotë që shiko po bën shkelje?
Këtu kemi marrë fund pasaj si shoqëri. Edhe çon drejt përplasjes, drejt konfliktit civil, drejt dhunës nëse doni etj. Kjo është situata sot. Kjo ka një lloj interpretimi, dhe unë po ga bëj dhe pastaj do doja një përgjigje tuaj. Zonja Arta Margu, po në lëvizjet e saj po heq të gjithë njerëzit e mbështetësit e Adriatic Llallës ose njerëzit që kanë pas probleme edhe me ambasadën amerikane. Ju kujtoj Adriatic Llalla nuk kishte drejt vize, prokurori Durrësit edhe ai nuk kishte drejt vize. Me këtë lloj mbrojtje mos rrezikoni ju si parti kryesore e opozitës të shkoni në konflikt me ambasadën amerikane, zoti Saliani? Ne po mbrojmë parimet mbi të cilat është ndërtuar shoqëria amerikane, shoqëritë perëndimore dhe çdo lloj shoqërie. Nuk besoj se ka ambasadë, nuk besoj se ka qeveri, nuk besoj se ka asnjë njeri i cili të mos mbroj këto që themi ne. Edhe ambasada amerikane mbron po të njëjtat pikpamje që themi ne. Apo që thonë ata dhe që ne i kemi përqafuar. Jo, ata që del letrat e federalistit edhe deri që nga letrat... Përshëndesim largimin e prokurorit, thanë që nuk goditi politikën e korruptuar dhe emërimin e pasardhës. Kështu që ata janë shprehur, zoti Saliani. Tani, ne jemi të votuar dhe të paguar me taksat e qytetarëve për të mbrojtur kushtetutën dhe ligjin. Për këta kemi bërë betimin ditën që kemi hyrë në parlament dhe për pjesën tjetër mbajmë përgjegjësi para qytetarëve tanë, para atyre që na kanë votuar, por dhe para qytetarëve në tërësi për zgjedhjen. Ne nuk mund mos themi sot që pasi është zgjedhur Edi Rama kryeprokuror, është liruar apo është ulur dënimi për Mark Frokun. Për pak të dy personat që u çuan për në heqjen e mandatit, apo personat prokuroria që çoi dy personat që u hoq mandati, u larguan nga detyra. Nuk mund të themi që personi një nga antarët e bandës së Xibrakës u lirua po dje. Nuk mund të themi po sot që kishim lajm të lirimit të një personi tjetër nga Burgu. Nuk mund të themi që zgjedhja e këtij prokurori, jo po u them, ta mbaroj pak, do ja u them pse. Nuk mund të themi që pasi u zgjodh prokurori i ri, nuk u lirua Ores Sota. Nuk mund të themi që pasi u zgjodh prokurori i ri, u lirua patenta pasaporta e Sajmir Tahirit. Tani, këto janë ngjarje që lidhen. Akuza ndryshoi, zoti Saliani, gjykata ndryshoi qendrimin, nuk është çfarë ndryshoi. E dini çfarë ndryshoi? Ndryshoi presioni që politika qeverisë në këtë rast, qeveria Edi Rama bën nëpërmjet prokurorisë. Edi Rama e përdor si armë në dorën e vet prokurorisë, jo vetëm për të mbrojtur, se sot nuk e ka vetëm për të mbrojtur nga aferat. Por e ka dhe si armë për të përdorur. Mendoni se janë në rasti gjitha këto? Grupi prokurorëve është i njëjtë për çështjen Tahiri. Ju mendoni që me ardhin e Arta Markut është dobësuar ai grup prokurorësh, nuk e ka më çështjen në dorë? Jo, unë po them tjetër gjë. Grupi nuk ka ndryshuar. Po them tjetër gjë, që Edi Rama si kryeprokuror, ju e dini, publiku e di që Edi Rama ka marrë telefon gjyqtar dhe prokuror gjatë kohës kur ka qenë kryeminist për t'i kërcënuar pa pas asnjë gjë në dorë. Sot që Edi Rama ka zaptuar drejtësinë nëpërmjet zgjedhjes vet prokuror, ka mundësi të kërcënoj gjyqtarët, ka mundësi të kërcënoj prokurorët etj. Me lloj-lloj marifeti dhe kjo shkak apo pasojë e kësaj është lirimi këtyre. Shkaku është kërcënimi që i bën Edi Rama. Se pa diskutim që vendimin e marrin ata, nuk ka rëndësi. Si komentoni ju lëvizjet në prokurorin, sidomos gjatë ditës së sotme dhe përplasjet e disa prej tyreve për të mos lënë edhe zyrën? Po nuk e di, këto janë çështje të cilat do zgjidhen edhe duhet zgjidhen institucionalisht. Kur ne themi që ka palishmëri sepse është zgjedhur Edi Rama prokurori i përgjithshëm, dihet që pritet kjo. Un kam një koment të cilin e kemi pas edhe para kësaj, edhe para zgjedhjes së Ramës prokuror. Ne kemi thënë që zgjedhja e një prokurori të përgjithshëm me kompetenca të jashtëzakonshme, jo të zakonshme, është për të bërë vendosjen e njerëzve të Edi Ramës prokurori për të kapur drejtësinë. Nga ana e Partisë Socialiste dhe mazhorancës është thënë që prokurori do të jetë vetëm për të mos krijuar vakum institucional dhe do të jetë aty i përkohshëm derisa të vijë prokurori tjetër që do zgjidhet me vetting jashtë kushtetutës nga KLP-ja etj. Sot po ndodheve që kemi thënë ne, që në prokurori po vendoset diktati i një grupi që shpresoj, po dhënat janë që janë drejt për drejt emërime të njerëzve me influencë të Partisë Socialiste, të ministrave dhe të Edi Ramës, për të emëruar njerëzit e vet në krye të institucioneve të prokurorisë në rrethe, apo edhe për ndikuar më vonë zgjedhjen e KLP-s dhe Byros së Hetimit dhe të Spakut për të mos u hetuar për korrupsion personat. Nëse doni qëndrimin tim personal, unë nuk besoj se njerëz të zgjedhur nga qeveria do luftojnë korrupsionin e qeverisë. Unë besoj më shumë që më mirë të lihet drejt për drejt ndërkombëtarëve zgjedhja e një personi me konkurs, me lloj-lloj forme, e një personi
që mund të gjendej mekanizmi personi në krye të spakut për të luftuar korrupsionin, sesa një personi i cili zgjidhet nga një palë politike tani qartësisht për të përdorur për çfarë? E para, për të mbyllur dosjet e veta, siç po mbyllen, dhe e dyta për të kërcënuar gjithë trupën e gjyqtarëve dhe prokurorëve, dhe e treta për të bërë luftë shtrikash, duke goditur politikan majtas apo djathtas, duke goditur politikan që mund të ketë kundërshtar apo që mund të ketë parti dhe i ka kundër për të përdorur për fuqizim politik. Ky është risku më i madh. Kjo është drama më e madhe që do t'i vi vendit për shkak të kësaj zgjedhje. Gjithë pjesa tjetër, qytetarët kanë arsye për dalë për keq qeverisje, ne nuk po i themi dil për emër, as nuk po i themi dil për mua, as për ju, po secili për arsyet e veta. Por nëse zonja Arta Margo do ta kishte mbështetjen ndërkombëtare zoti Saljani, çfarë do të thoshte kjo? Se ndoshta është duke pastruar një sistem të kalur prokurorie. Ka një diskutim që gjithçka në demokraci e zgjidh procedura. Cili do person, prandaj u mora shembull me një klerik të nderuar. Sigurisht, këtë e diun zoti Saljani, por procedura në Shqipëri do zgjaste me vite tëra. Jo, nuk do ishte. Ka vende që duan dhe masa më shumë se radikale, Tani po themi për situatën çfarë ndodh dhe pse ka shkuar shoqëria këtu. Unë do them që procedura kufizon në çdo lloj vendi demokratik dëshirën e njeriu për të pasur pushtet pa kufizuar. Nëse dikush mendon apo secili për nesh mund mendojë që shoku vet njeriu përballë ai që ka afiliacion shumë është më i miri në botë, dhe është më profesionist etj. Kjo nuk e bën ata të jetë njeri që ka legjitimitet. Legjitimitetin e jep procedura. Nëse do tyje dhe do të përcaktojë një procedurë e qartë, atëherë pa diskutim që ishte shumë më vend dhe shumë e vlefshme që të vi. Çfarë po kërkojmë ne sot? Ne nuk po kërkojmë mbrojtjen e emrash. Ne po kërkojmë që prokurori, i përgjithshëm të zgjidhet me vetting dhe nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Çfarë po kërkojmë ne sot? Ne po kërkojmë që struktura e posaçme antikorrupsion, që ta dëgjojnë qytetarët që merret me hetimin e krimeve të rënda dhe të politikanëve, të krijohet një orë më parë. Ne po themi që ne si parti politike po japim gjithçka nevojitet si mbështetje për të krijuar një orë më parë këta. Nëse do duhej presion nga ndërkombëtarët, nga shoqëria, nga gjithkush, nga qeveria, nga partitë politike, nga çfarëdo lloj njeriu që ka vendosur të jetojë në këtë vend apo që ka interesa për të zhvilluar, duhet bërë presioni për të zgjedhur ashtu siç e ka kushtetuta dhe ligji, sepse gjithçka tjetër nga do që të vi është abuzim dhe nuk ka vend në botë që pretendon që të zgjedh apo të shkel parime mbi të cilat ata vetë nuk janë ndërtuar, janë ndërtuar mbi të tjerat. Dhe një koment përpara se të rikthehemi edhe një herë protestave. Keni një koment për largimin e 2 deputetëve nga parlamenti, vendimi i KQZ-s? Një vendim i përshëndetur vetëm nga ambasada amerikane, të treja partitë e mëdha nuk kanë bërë asnjë koment. Meqense ju kam këtu, mund ta shfrytëzoj pranin tuaj. Nuk më duket kështu. Unë di të paktën që ne kemi firmosur për deputetët për të hetuar edhe më tej. Si grup parlamentar kemi reaguar pas largimit të prokurores, e cila ka çuar në KQZ, ka bërë hetimin dhe ka çuar konkluzionin për të ndërprerë mandatet, duke thënë që largimi i saj është goditje ndaj ligjit dekriminalizimit. Si goditje, se çështja shkoi deri në fund. Jo, tani unë po them që çështja shkoi, pasi shkoi çështja aty, prokuroria u largua. Kaq ishte fakti. Vendimarrja tjetër ishte në KQZ. Rezultati final tregoi që nuk ishte ky miraku juaj. Ja bëu them, jo, nuk tregoi këtë rezultati final. Në KQZ nuk mund të ndryshohet më raporti që ka shkuar dhe shkresa që ka shkuar. Në KQZ ju e pat që në datën 3, në mos gaboj, përfaqësuesit e mazhorancës votuan për të mos e ndërprerë thuajse mandatin, për t'i mbrojtur deputetët. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike në KQZ ishin të vetmit që votuan për të ndërprerë në mënyrë të menjëhershme mandatet. Tani, erdhi situata 2 ditë më pas? Nëse keni informacion? Ndodhi që mandatet u ndërprerën ashtu siç e parashikonte ligji. Kaq, dhe reagimi jon ka qenë jo vetëm i mirëpritur, por ne do të shohim persona të tjerë cilët kanë probleme. Pikërisht, se është folur për disa deputetë të tjerë që janë në këtë fash. Sa informacione keni ju, zoti Saljani? Sa deputet bëhet fjalë dhe të kujt spektri? Tani ka deputet të mazhorancës. Nuk kanë opozitë. Opozita është imune nga gjithë ky proces? Është për një arsye të paktën për Partinë Demokratike, ne kemi ngritur komision për verifikimin e pastërtisë figurës. Themi, duke kërkuar të dhëna, duke hulumtuar për kandidatët, dhe kandidatët tanë nuk kanë dalë që të kenë probleme. Për përfaqësues të Partisë Socialiste dhe të mazhorancës ne kemi çuar, siç kemi çuar dhe për rastet që ju sapo flisni. I kemi denoncuar gjatë çadrës rastet të dyja, unë kam qenë vetë duke i bërë edhe në mënyrë simbolike me figurë
personat, kemi kërkuar dhe në Komisionin Qendror që të verifikohet në mënyrë për cilat deputet dhe kemi dhe deputet tjerë. Po tani unë nuk e mbaj gjetanin kemi kërkuar që të verifikohet. Në dijenin time për 3 deputet tjerë kemi kërkuar verifikim dhe po njësoj unë personalisht, po dhe si parti, ne kemi bërë protesta para disa bashkive që janë për t'ja u thënë edhe konkretisht Bashkia e Divjakës, që është Bashkia e Krujës me probleme, kryetari zgjedhur që ka probleme me ligjin, që është Bashkia me 5 emra e Kurbinit e tjerë e tjerë. Këto janë vetëm disa nga rastet që më vinë tani. Mund të ketë edhe më shumë. Unë po ju them sot këto që po më vinë ndërmend, se nuk u thellova për këtë. Ta emra janë duke verifikuar në prokurori apo thjesht kanë mbetur në fashën e punë e prokurorisë dhe unë po ju them që këto janë vetëm maja e icebergut. Dekriminalizimi nuk funksionon vetëm për deputetët dhe kryetarët e bashkive. Sot administrata publike shqiptare, drejtorët e niveleve të ndryshme, janë personat më problematik në për lagjet e tyre, në për qytetet e tyre, në për zonat e tyre, njerëz të dënuar për trafik prostitucioni, për trafik droge, njerëz që vinë nga llumi i kësaj shoqërie janë në krye të institucioneve rajonale apo lokale të qeverisjes dhe ne do t'i bëjmë po njësoj presion, se nuk është puna jonë që ta hetojmë, por ne kur nuk funksionon institucioni, ne i bëjmë presion edhe publik për të ecur para dhe për çuar para një kaos që Partia Demokratike nisi 4 vite më parë, ku pak kush e besonte, dhe sot e keni parë që kanë dalë jashtë tuaj se 10 deputet, që kanë ndërprerë mandate kryetar bashkish etj etj. Kjo është situata dhe kjo është puna që ne duhet bëjmë. Besoj që për këtë meritojmë edhe falenderimin e shoqërisë. Po besoj ju ka falendëruar dhe faktori ndërkombëtar, dekriminalizimi, tha ambasadori amerikan javën e kaluar, duhet vazhdoj, kështu që këtu është një kauzë e fortë, por kauza edhe një herë të kthehemi protestës, kauza le të themi për drejtat kushtetuese, edhe një herë po e ripërsëri zoti Saljani, mos rrezikoni të mos grumulloni njerëzit e duhur që më tepër dalin në shesh për mungesën e një të ardhme, për një mungesën e të ardhurave, se sa për një shkelje kushtetuese në këtë vend. Unë si gazetar di me 10 raste kur është shkelur kushtetuta dhe nuk ka ndodhur ndonjë gjë më madhe. Kështu që në këtë kuptime bëj pyetjen. E keni menduar mirë që do të ishte më tepër kaos me kërkesa ekonomike se sa le të themi kjo çështje e kushtetutës? Unë nuk di në një rast ku kushtetuta të uzurpoj institucionet në këtë nivel, sepse quhet puç kushtetues. Ka pasur shkelje, ka rrëzuar gjykata kushtetuese, por nuk kanë bërë me marrjen e institucioni të rëndësishëm në një moment ku po formohen institucionet e reja të drejtësisë dhe në momentin ku reforma në drejtësi po jep efektet e para me arrestimin apo jo me arrestimin, po me kërkesën për arrest, sepse e mbrojti pra politika parlamenti. Ish ministrin e brendshëm që nuk ishte ndodhur në këtë vend. Se duhet i themi disa gjëra. Këtu ka pas arrestime deputetësh, sot ke deputet në Burg, që ul dënimi, Frokut. Fjala vjen, ke ish ministër të brendshëm në Netim, ke pas ministër qeverisjes Partisë Demokratike që është dënuar apo jo. Po. Do të këtu ka pasur raste ku ka filluar drejtësia të tregojë disa shenja forcët themi, apo disa shenja se po funksionon. Në këtë moment ne e godasim. Dhe unë nuk besoj se ka gjë më të madhe në një shoqëri se sa drejtësia. Njerëzit pa drejtësi, me pa drejtësi nuk jetojnë dot në mënyrë të normalshme. E para, e dyta. Ky moment shërben si një moment për t'i thënë qytetarëve shqiptar që kur shkel kushtetutën, kur ble zgjedhjet, kur shkel kushtetutën, ky nuk do t'ja di për ju, po pa diskutim që ne po i themi që gjithë secili duhet dalë për arsyet e veta. Ne do i thrasim qytetarët, do i shpjegojmë që a je pa punë, pse do kujdeset qeveria të cilën punë, kur nuk i intereson vota jote se e ble. Apo jo? A je sot më i varfër, po pse do i interesohet qeveria për të pasur më shumë mirëqenie kur ta ble votën dhe kur i uzurpon institucionet? A do t'ikësh nga ky vend një orë më parë? Se të shërrit çmimi energjisë si ujit, se fëmijët nuk i çon dot shkollë, se nuk ka shërbim shëndetësor. Secili do dalë për treguar që nuk pajtohet me këtë gjendje në cilën është vendi. Ne nuk po i themi sot që ne po bëjmë luftë emrash. Fare, ne po themi që parimi mbi cilin është ndërtuar sot dhe mban veten qeverisja është një parim i cili e shkatron dhe po e shkatron Shqipërinë çdo ditë. A dini ose jam mirë ne që kemi t'ju them diçka edhe ma konfirmoni ose jo. Dini që të ketë ndonjë investim tuaj në Shqipëri gjatë këtyre viteve? Nëse më thoni një, me emër ka ardhur filani dhe ka investuar kaq para, nuk di. Ka 2 investime të mëdha që kanë ardhur në periudhën e qeverisjes Partisë Demokratike, Tapi dhe Heci Devollit.
apo edhe investime tjera në hidrocentrale të vegjël dhe sot nuk ka asnjë investim të huaj të madh. Janë thuajse zero. Kjo shoqëri kemi vetëm eksport droge. Pyetja është zoti Sanjani, çfarë synon protestat? Cili është objektivi final? Rrëzimi i qeverisë, çfarë sensibilizimi i qytetarëve, mobilizimi qoftë edhe i opozitës, cili është ky qëllim objektiv final që ju keni me këtë protestë? Qëllimi është rrëzimi i qeverisë, sensibilizimi i qytetarëve, sensibilizimi i opinionit për gjithë të themi dramën që po përjeton ky vend në këtë periudhë. Po nëse Rama nuk pranon ndërheqje, çfarë do thotë? Po nëse në politikë është me parafilxhanin, unë nuk e shoh dot. Jo, e qartë se ju nëse thoni qëllim kemi rrëzimin, por duke qenë se në këtë vend nuk është rrëzuar asnjë qeveri me protesta, kështu që rrëzohet me votë qeveria. Ne po kërkojmë apo nuk e keni me synim ta rrëzoni me protestë. Ne po kërkojmë që po nisim situatën, stinën e protestave në datën 27 me protestë masive, qytetare, për të treguar dhe për të sensibilizuar gjithë shoqërinë dhe opinionin për gjithë paligjshmërinë mbi cilën apo mbi ilegitimitetin që është ngritur qeverisja e Edi Ramës dhe mbi cilën po vazhdon të sundoj, jo të qeverisë në këtë vend. Se nuk është se nuk po qeverisë Rama, po qeverisë shumë keq, sepse po shkatron gjithçka. Dhe hapa sapi ne do të vazhdojmë deri në largimin e qeverisë. Nëse Edi Rama nuk reagon, nëse nuk ka reagim nga ana e mazhorancës për t'u kthyer ligjshmëria. Po çfarë reagimi kërkoni nga Edi Rama? Ai ju ka bërë ftesë 2 herë që të uleni në tryezë me të. Po të ulemi që të shkelim ligjin bashkë, çfarë të bëjmë? Të bëjmë pazar që ti merr ligjen me këtë. Po pakti për Europën nuk është shumë. Siç e bët në 17 ne refuzojmë që të ulemi, ne bëjmë një pakt për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe gjithçka çfarë ne kërkuam në çadër, apo çfarë ne ngritëm si shqetësim, që janë zgjedhje të lira dhe të ndershme, kanabizimi dolën që ishin të vërteta dhe u faktuan pas zgjedhjeve për fat të keq, me Sajmir Tahiri në burg, me Ores Sotën etj. Kjo ishte situata. Tani tulemi ne çfarë të bëjmë pazar për ligjin. Nëse thuhet që rruga është këtu, çfarë do bëjmë ne tani? Do kalojmë hajde ndajmë një cop ti, një cop unë. Kjo nuk është zgjidhje. Ne po themi të respektohet ligji, ka një mënyrë se si mund të ulet në tryezë. Po. Me Partinë Socialiste, se Partia Socialiste nuk mund të përjashtohet. Po. Ka një PS nuk përjashton ju. Fiks, asnjë nuk përjashtohet. Ka një rrugë. Po. Ikën Edi Rama, krijohet qeveri anti-mafia me mandat qartë për të luftuar krimin, drogën, korrupsionin, bëhet reforma në drejtësi, bëhet reforma zgjedhore. Kjo qeveri anti-mafia do të ishte e PS-s apo e përbashkët? Po ja u them tani. Largohet Edi Rama, ulen palët në tryezë dhe përfaqësohet gjithë klasa politike. Nuk ka rëndësi nëse janë persona politik, nëse janë persona teknike etj. Jepet mandat të qartë për luftuar krimin, drogën, korrupsionin dhe për të bërë mundur reformën zgjedhore dhe implementimin e plotë të reformës në drejtësi. Kaq bëhet, kush rriskon te kjo? Për çfarë po luftojmë? Për pushtetin personal të Edi Ramës sot. Ne nuk po kërkojmë pushtet. Ne po themi hajde që ta çojmë shoqërinë shqiptare, me këtë hapen negociatat, luftohet krimi, bëhet reforma në drejtësi e plotë, që po pengohet nga Edi Rama sot. Kush rriskon në këtë? Vetëm njëri, Edi Rama. Pse për interesin personal të Edi Ramës do shkoj Shqipëria keq. Ne nuk po themi që të vim ne. Ne po themi hajde, ulemi me qenë se kërkon pakt për Europën, largohu nga qeveria, sepse i personi kryesor që e ka bërë këtë, kush e ka bërë kanabizimin? Hakiu. Ismeti, që e kanë ata tre tjerët që kanë objektivin, një nga objektivat kryesor të sulmeve. Tani që s'është, besoj do ta falenderoni ministrin Xhafa. Fare, ai është një nga mekanizmat, siç ka pasur dhe persona tjerë që janë kërkim. Ju dini ka drejtor policie sot që janë kërkim, ish drejtor policie. Këta janë thjesht instrumentat me të cilët Edi Rama vendosi në jetë projektin e vet mafios të kanabizimit të Shqipërisë. Me që e përmenda zotin Xhafaj, duket sikur ka një dualitet mes tij dhe Ramës. Është diçka interesante në këtë vështrimin tuaj si opozitë? Po dualitet, këto janë marifet. Pse e thoni këtë? Ka disa raste ku Xhafa ka treguar që është ndryshe nga ministrat e tjerë. Unë ditë them këtë që Fatmir Xhafa... Apo ju se besoni këtë lloj dualiteti? Sot ka vetëm, jo fare, zero. Ka vetëm një minister sot, kryeministër, sundus, çfarë do është quaj, që është Edi Rama, gjithë tjerët janë drejtor. Në fakt drejtor i policisë është Fatmir Xhafa në nivelit të ulët. Te këto tjerët janë këta ministrat e tjerë që si u dihen as emrat. Secili është ministër, siç ishte Sajmiri. Janë mekanizma për t'u përdorur diku. Që të ketë Fatmir Xhafa një lufta apo një përplasje me Edi Ramën, duhet dalë dhe të thotë gjëra që nuk i mbulon dot. Çfarë do thoni ju? Po për shembull thotë Edi Rama që lufta ndaj drogës tu ka marr fund. Po si ka marr fund? Vetëm këto 6 muaj, që është ministër Xhafa në 100 ditë.
po që kryeministri është Edi Rama, vetëm këto 6 muaj janë kapur, vetëm në Pulja, në një rajon të Italis, 36 ton drogë. Nga ka dalë kjo? Sa janë kapë Shqipëri? Mirë, lufta me krimin është e vazhdueshme, nuk është se... Lufta me krimin është e vazhdueshme, po si ka mundësi që lufta me krimin bëhet vetëm në Itali, këtu s'kemi në këtu kape në një 5 kg këtu, 20 grama shash aty, u kap në njëri për vjetë energjie, këtu si ka mundësi që lufta me krimin këtu nuk ndodh. Republika ka një përmirësim të italianit, besoj se ju e mohon. Ka degradim, jo më vjen shumë keq. Nuk kemi vrasje të rënda, nuk kemi, le të themi, situata që të krijojnë panik ose shpërthime e tritolin, e kemi parë gjërat nga më të më të athashme në të vend. Kemi situatë më të rëndë se sa kaq. Pse? E dini pse? Po? Sepse në gjithë të themi kushdo që është jurist, po doktrina e një që kur ka një dorë krimi, nuk ka vrasje, se kush lufton. Këtu është një. Këtu është Edi Rama në Tiranë dhe 5 familje mafioze, apo 20 familje mafioze, në gjithë Shqipërinë që komandojnë nga ky, Qeshkumbari. Kur ka një krim të organizuar, të fuqishëm, që ka dhe mbështetjen e shtetit, nuk ka vrasja. Nëse do të kishte vrasje kriminale, do të duket që kishte luftë, sepse ka filluar u prishin interesat. Kanë interesa, jo, duhet ju them të diçka tjetër, për të arrozuar këtë mitin që kjo kështu. Sot ka ndodhur me këtë ministër që në Elbasan e ka marrë para policinë e shtetit, autoritetin e policisë shtetit dhe të shtetit tërësi, e ka marrë para një personi lidhur me kryebashkiakun aty apo jo. Në kohën e këtij ka ndodhur kjo. Sot ka ndodhur që janë kapur paratë e këtij zotris sota dhe u tentua të fshihej ngjarja derisa nxori opozita. Sot ka ndodhur këto skandalet, nuk ka ndodhur para ca kohësh. Zoti Saliani, me që jemi drejt fundit, kjo stil protestash ka një deadline kur përfundon apo nuk kemi një afat? Kur të realizohet objektivi. Ne jemi për të përmirësuar dhe jemi të votuar që të bëjmë punën tonë për të përmirësuar cilësinë e jetës së qytetarëve. Nëse objektivi nuk realizohet. Po pa diskutim, ne nuk mund të tërhiqemi. Nga çfarë do të rriqemi? Ne do të rriqemi, si të themi, që nuk do jetojmë nesër, ne nuk e dim. Ne po themi që sa kohë do jetojmë, do përpiqemi që të bëjmë më të mirën për këtë vend, kaq. Por opsioni i çadrës është i përjashtuar paktën? Po, nuk ka një vendimarrje të Partisë Demokratike për të qëndruar me sakrificë. Dhe në mendimin e gjithëve ne që kemi qenë aty, dhe të qytetarëve, nuk besoj se me këtë qeveri përballesh me sakrificë. Kjo do përballje të fortë deri në largim. Sakrificën nuk e njeh, madje sakrificën Edi Rama dhe këta drejtorët e vet, që kanë qeveri ta marrin për dobësi. Nëse nuk përballesh, nëse nuk tregon gjithë situatën, ashtu siç është edhe pacipsia që thotë që ju falenderoj, thoshte në fillim të sesionit për ndërgjegjësimin që bëhet për drogën, dhe tani thotë prapë që po ku ka pas probleme drogën, apo jo? Ditën e hënë ju do të jeni në parlament, zoti Saliani? Partia Demokratike ju personalisht jo, se jeni ende i dënuar, po them që le themi përfaqësuesit e tjerë të Partisë Demokratike, dhe çfarë do ketë ndonjë risi nga le të themi aksioni opozitar? Po ka pas një diskutim për marrëdhënien që do të jetë me parlamentin dhe kryetari i partisë ka thënë që do jetë marrëdhënie e kushtzuar, që nuk përjashton asnjë mundësi për çfarëdo lloj variabli në të nesërmen, por ne do të jemi për të përballur dhe për të risjellë edhe një herë në vëmendje shkeljen e kushtetutës, shkeljen e ligjit dhe për të treguar me gisht fajtorin aty ku është, duke qenë përballë. Pastaj çdo gjë do të varet nga vendimarrja, besoj që koha politike po ecën me shpejtësi. E qartë. Pra, do ketë disa fronte për ta mbyllur marrëdhëniet kushtëzuar me parlamentin, protesta disa mujore dhe jo çadër, le të themi. Këto janë pak a shumë. Jo, do të ketë forma protestash tjera alternative, nuk do të hiqet dorë nga protesta, nga reagimi deri në krijimin deri në realizimin e objektivave që ka vendosur fronti opozitar. Dhe në këtë le të themi nismë është e bashkuar Partia Demokratike? Po diskutim. Partia Demokratike, gjithë fronti opozitar, jo vetëm Partia Demokratike. Nuk besoj se ka njeri sot që është në opozitë dhe nuk do që të largohet Edi Rama. Gjithçka që mund të ketë në Partinë Demokratike për mendimin ndryshe, dhe unë mund të kem mendime ndryshe për vendimarrjen e partisë, të kryetarit të partisë, nuk dal ta them gjithçka diskutohet aty dhe kur merret vendim është marrë vendimi. Dhe ky është vendimi, ne po themi mendimin. Do të shohim në protestë, meqense kaloi edhe koha, nuk e di nëse janë aq mendimtarë sa të mendojnë shumë, por për një mendim jam i sigurt që kanë ata që Edi Rama duhet largohet një herë më parë nga qeverisja. Se do jenë apo janë protestë, do ta shohim. Po jo varet, shiko. Nga vullneti gjithsecilit. Nuk është se ju do t'i
në një farë mënyrë do t'i impononi, nuk është se keni mundësi t'u impononi. Ne kemi bërë thirrje çdo qytetari që tjetë protest, njerëz që janë kontributorë në Partinë Demokratike, apo që kanë qenë përfitues Partinë Demokratike, po diskutim që unë besoj që e kanë detyrimin më shumë se sa çdo qytetar tjetër për të qenë, dhe unë nuk besoj se ndahen këtu. Këtë po them që nuk besoj se kanë ndarje në Partinë Demokratike për këtë. Faleminderit zoti Saliani, besoj do jetë një stinë nxehtë politike, pavarësisht ditëve të ftohta. Akull për Ramën. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të 45 minutave me sekretarin për aksionin opozitar në Partinë Demokratike, zotin Saliani, me të cilin diskutuam pikërisht se çfarë do të bëjë Partia Demokratike duke filluar nga 27 janari protestat të cilat do të jenë disa javore të paktën. Natën e mirë dhe mirupafshim.